A do merret kjo trupa me përgjimet e BILD-it? Kaloni, e kaloni. Që kanë qarkulluar në të zezë për të blerë vota? Po, kush, pse po thua për të blerë vota ti? Po pra po. Unë po them, tani në qofë se po t'ja përgjigjon. Do, unë do pritë t'ja përgjigjon. Që për të qenë të besueshëm, sepse ka një indikacion për këtë, dhe mendoj që është mjaftueshëm për të nisur hetimet, është mjaftueshëm për të filluar punën spaku, është mjaftueshëm për të nisur punën çdo grup hetimor në organet e policisë. Detyrë opozitës në këtë moment. Me që të jemi në kuadrin të një strukture të re. Detyrë opozitës është të mos godasë, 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 Kjo trup do të nisë çështjen për të marrë. Po dërgoj ti, pra dërgoj ti që mos bëhet show. Të gjithë ata që dalin. Lëviz me ti që mos jenë show këto. Marrin paratë. Po, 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 ke të drejtë, ke të drejtë. Po nisë ti këtë. Biles aty përmendën edhe makinën, nisë ti iniciativë këtë. Që mos e lësh të ti. Mos e lësh qeverin ti të njëjtë. Po nisë këtë. Ai gënjen. Dakor, po. Ka besim te kryeministri. Po,